Një vit më parë në fshatin Banjë së Zveçan, një grup i armatosur i prirë nga ish politikani Milan Radojičiči sulmoi policinë e Kosovës. Nga ajo kohë deri më sot kanë ndodhur shumë zhvillime. Radojičić pranoi organizimin dhe pjesëmarrjen në sulm. Ai u hetua në Beograd dhe në Prishtinë kundaj tij dhe 44 personave të tjerë u ngrit akuzë për veprimtari terroriste, derisa ai besohet se po qëndron në Serbi. Një vit pas në fshatin tashmë të qetë të Banjskës, banorët vazhdojnë jetën me misterin e sulmit të 24 shtatorit të vitit të kaluar. Prokuroria speciale e Kosovës ngriti ditë më parë akuzën ndaj 45 personave për përfshirje në sulmin e armatosur terrorist në veri të Kosovës. Në Banjsk një vit më parë, ku vrarë shteri i policisë së Kosovës Afrim Bunjaku, sipas akt akuzës grupi terrorist në krye Milan Radojičićin, synonin që përmes përdorimit të dhunës me armatim të rënd, kanë detuar të shkëputin pjesën veriore të territorit të Republikës së Kosovës. Duhet të thuhet se si grupi mirë organizuar këtë pjesë të territorit kanë tentuar të ia bashkërojnë Republikës së Kosovës. Dhe si rezultat i dhunës së përdorur ka vdekur zyrtari policor Afrim Bunjaku, dhe është rrezikuar jeta e zyrtarëve të tjerë policor dhe popullatës civile. Grupi përbërë prej 25 personave ngarkohet me vepra të rënda kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës së Kosovës. Prokuroria speciale ngarkon kreun e grupit Milan Radojičić me veprën penale të lehtësimit dhe financimit në kryen e terrorizmit, pasi njëti nga viti 2017 deri më 24 shtator 2023, në cilësinë e kreut të grupit terrorist të strukturuar ka siguruar të ardhurat në mënyrë misterioze.